kamarieri shërben ushqimin dhe pije në tavolina e vendet të tjera ngrëndeje. Në bare, restorane, në institucione, si dhe në bordete anijeve dhe në trena pasagjerësh. Ai pret dhe shoqëron klientin për të ndihmuar sistemimin e tij në tavolin. Merr porosin nga klienti dhe jep porosin e marrë nga klienti personelit të kuzhinës apo të barit me faturat përkatëse. Kamarieri pastron dhe rregullon tavolinën duke lënë atë në gjendje të gatshme, si dhe kontrollon faturat e pagesave të bëra duke i dorëzuar ato në ark përkatëse. Një individ mund të hyjë në profesion si ndihmës kamarier. Me eksperiencë dhe me kualifikim shtesë mund të kaloj në nivelin e kamarieri. Me pas nëpërmjet kualifikimit të mëtejshëm në shkollat profesionale apo trajnimit nëpërmjet punës, një kamarier mund të ndërman disa funksione mbikëqyrëse, duke e ngritur shkallën e karrierës në krye kamarier, drejtues në hotele dhe restorante. Me ndjekjen e një shkolle të lartë, si dhe me diplomim, arrin në nivelin e menaxherit të pijeve dhe ushqimit. Punonjësit në këtë profesion mund të specializohen në fusha të mëposhtme, dhe të tilla janë: kamarier për verë, kamarier në bare, kamarier në restorante. Për të zhvilluar aktivitete private, vetpunësim, në këtë fushë duhet licenca për ushtrim aktiviteti si person fizik apo juridik, sipas rasti. Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Boyn dhe mirë se takohemi së bashku në emisionin Profesion. Kësaj jave kemi zgjedhur të sjellim tek ju profesionin e një kamarieri. I ftuari im është një djalë i ri i cili që në moshë të re ka filluar ta ushtrojë këtë profesion. Bëhet fjalë për Robert Junçaj, i cili profesionin e tij e ushtron në kafeterinë Martini. Përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën që të bëheni pjesë e emisionit Profesion. Përshëndetje, mirë se erdhët në kafeterinë Martini. Ne do donim të vazhdonim që nga dita e parë kur ju keni filluar të ushtroni këtë profesion. Mbasi që mbaruat gjimnazin në 25 maj në Tuz, ju nuk regjistruat apo regjistruat por nuk e vazhduat fakultetin dhe ju kushtuat pikërisht këtij profesioni. Përse? Pasi që mbarova në gjimnazin 25 maj në Tuz, unë vazhdova të punoj në Troja për të fituar disa holla për studime, si çdo i ri në mësi. Mbasë që mbaruat e gjimnazin 25 maj në Tuz, ju regjistruat fakultetin të cilin nuk e mbaruat sepse ju përkushtuat më shumë këti profesionin me cilin ju merën i sot. Mund na flisni për ato hapa tuaja të para? Po, më thotë si çdo i të rinë pas që i krye gjimnazin, këshyrë të punë të fitojnë disa të holla për studime dhe unë hina të punoj në restoranin Troja, do të thotë një periur shumë të shkurt. Por ajo periull vazhdoj deri tani, që punova në Troja 5 vite e gjys, pas atë e vazhdoja këtu në kafeterinë Martini. Përse vendoset të merreni pikërisht me këtë profesion, pra me profesionin një kamarieri, dhe nuk zgjollet një tjetër profesion, kuzhinier, apo diçka të tillë? Me shty në shumë kolegë që të punoj këtë punë, dhe të të kolegë që ishë në Troja, se vazhdoja të punoj aty, për 4 vite 5, do të thotë punoja si shanker, dhe ata me shtynë të vazhdoj si shanker, dhe duhet i përshëndes shumë kamerirat e restoranin Troja, që me ndihmojnë shumë, do të thotë, të punoja të punë të arris këtë sukses që e kam tani. A ishte vështirë që të merreni me këtë profesion, sepse ju një djalë i ri, mbasi që mbarua gjimnazin, pasi që i latë bankat e shkollës, filluat që të punoni, a ishte vështirë për ju? Po, ishte shumë e vështirë se të punosh si një kamarier nuk është shumë e lehtë, apo shanker nuk është shumë e lehtë se jenë me klienta tonë kohën përse të cendit kënë do një pyetje apo sharja apo diçka tjetër, kompliment, gjithmonë do të jesh në gatë, të jesh i gatshëm për çdo pyetje apo. Sa kohë ju është nevojitur që ta mësoni këtë profesion? Ku do shta ma nevojitur një vit, dy, apo 2-3 muaj të në varet të unë, apo të dikush tjetër, sa mund të kapsh atë punë, do shta 2-3 muaj ma lup të arri si shënker të jem.
Pasi që punua disa vite në restorantin Troja si shanker, atëherë ju kaluat në kafeterin Martini, do doja të dija konkretisht se sa kohë ju merreni me këtë profesion, pra, sa vite në tërsi? Punoj qysh në moshën 18 vjeçare, do thot, tash 9 vite, punoj si një kamarier dhe shanker, do thot, të dyja i bajnë në tash 9 vjetë. Mund ma përshkruani një ditë të zakonshme të një kamarieri, një ditë të zakonshme tuajën, pra që në mëngjes deri që përfundoni turnin e punësuaj? Po, do të thotë, vim në ora 7 e qilim lokalin, kafeterin Martini, vim në ora 6:30, e bajmë gati, pshim tavolinët, këshyrim lokalin a zi që kanë regull, kontrollojmë dozirat, bajmë kafematin, e bajmë gati, ka shumë dhe zana pastërti, se në i kushtojmë shumë pastërtis në këtë kafeteri, të jetën regullë ziqka, tërna, do të blenë në gazetat, dhe të jenë gati në ura 7, të zitha të jenë këto në do të gjithë punëtorë, të jenë së bashku dhe. Pra, unë shofë se dhe ju, të gjithë punëtorët, keni edhe një uniform. Mund të me flisni pak për këtë uniformën, nga qëfar përmbëhet në kjo uniform, dhe shofë se në këmishën tëndën ban edhe emrin e kafes, ku punoni, po ashtu dhe emrin tuaj përse. Po, dhe thotë uniforma duhet të jetë, thotë e pastër në regullë, dhe thotë uniforma është këmisha, benqë, kecele dhe pantolë, dhe thotë e galme, dhe thotë këmisha mund të jetë e bardha, po si të jetë uniforma e vitit. Dhe thotë uniforma të rënohet 3 herë në vit, 2 herë në vit, ajo është, por dhe të jenë pantolët e galme dhe bathme dhe po kundrat e galme. Nërsa emri, ku shkruan përse vendoset e emri, për çfarë arsye? Emri vendoset për arsye të kenë më kollajt klientat, të komunikojnë me ty, se nuk ka për çdo ditë të njëjtit klient që vinë, nëse kanë ndonjë ankesë apo diçka, të ankohen, të tregojnë se të kush ka pa problem, a ndonjë koment më të mirë apo diçka një, të kenë më të kollajt ata të nxinden. Sa është lehtë apo e vështirë puna e një kamarieri? Punën e kamerit nuk është as pak e lehtë, por as nuk është as pak e vështirë. Të thoja se duhesh të jesh një kamerier, duhet të jesh një psikolog mendimim, se ke shumë klienta në ditë që do të minimumi ke 100 klienta në ditë. 100 klienta të bëjnë se cilin do një pyetje, do të ti duhet të dish të gjindesh me se cilin. Kërkojnë mësë shumë të i klientat nga kamarjeri tyre që i shërben? Po, do thot, nuk kërkojnë shumë, do thot, kërkojnë një sinceritet, një daj kamarjerit. Pra, cilët janë ato kriteret që nevojitet të gjdo kamarjer t'i ketë, si pas jush, naturisht? Kriteret, mendimim, të jesh i sakt, të jesh i qetë, do të ti qetë, të jesh mos të banë shprihina nervos, ka përse të ndidoshta, nuk po thamë se ka këtum, por po foli ma shumë, pak për edhe tjera të lokale, do të për tjera kamarira, të jesh se ke ndo një fyrja, apo ke ndo një gjana tila që ndollin përse cilën dit, të jesh ma tolerant, me një mim, dhe të jesh shumë i korekt, do të thot, me një korekt, po mënojnë, aspekt të hollare, se na punoj me të hollare, të thot të mos vilsh dika, po të mos vilsh diqka, se na këtu në të thot gjejmë telefona, gjejmë pare, gjejmë shumë gjana, dhe të gjitha i këthejmë, do të thot nuk ka mungua në tash sa vita në shky lokal, do të thot nuk ka mungua kur një sen. Sa më ndoni se vlerësohet puna një kamarjeri këtu në Malsi? Puna e kamarjerit në Malsi vlerësohet mendimim shumë pak. Sa vlerësohet në vendet tjera, mos të thomi në Evropa, po në tjera shtete, por ka shumë diferent malësia me Podgoricën, vlerësimi një kamaririt, se vlerësohet ma shumë në Podgoricën se në Tuz, ata po. Më të rëgoni sa i përket e rogës, sa jeni të knaqur me të hollat që ju i merë një gjdo muaj? Dhe të thotë roga të knaqur, kur nuk do t'jem të thotë një është 300, nuk do t'jem knasën 500, apo 80-500, nuk do t'jem knasën për 700. Rroga me një mime është
reale, me standard që ki kem këtu do të reale. Të jetë diçka më shumë do të jetë më reale, por rrogën e kamaririt po foli tash këtu në kafeterinë Martini, është 358 për kamarire, apo për shankera është 400. Por ka shumë lokale në Tus që punojnë për 258, ata do të thotë është pak shumë e kesë apo e vështirë për ata kamarira. Sa i përket bakshishit që e merrni nga klientët tuaj, sa jeni të kënaqur dhe sa mund të jetë një bakshish për ju, për shembull një ditë të zakonshme? Bakshishi nuk është kurrë një ditë i saj, por do të thotë është qyshën ledin, pesumën, ndoshta ma pak, ndoshta edhe ma shumë, në sezonin e verës është edhe ma shumë, do të kalon edhe 50-ën, sezonin e verës apo i qësin, stonë varet nga punë edhe nga klientët. Këtu në kafeterinë Martinit doja të dija se si ndahet ky bakshish, shkon për kamarierin apo ndahet me kolegët tjerë? Do të thotë, na unë personalisht i qarosi, shën kjerat, përse të cendit, por nuk di se si është në tjera lokale, por gjithmonë në çdo lokale ka kamarieri platë më të vogël se shën kjeri. Në ashtu me ndojën, por nuk e di se kur kush nuk të tregon të vërtetën. Andaj edhe bakshishi naturisht i shkon kamarierit për vetë faktin, sepse shankeri ka një rrogë më të lartë. Unë të doja të ndalësha paksa edhe të kësjedhja juaj, ndaj shankerve, kolegve tu, si funksiononi ju, si bashkëpunoni? Bashkëpunojmë shumë mirë dhe thot, i kam kolegët të të thoja, notën letë, që nota maksimale, janë shumë të sakt, janë shumë të mirë, të zjetë jemë, do të të ma shumë jam me tas, apo me ropë për shpizë, se tu i kalojmë natë sahat, letë sahat për se të sëndit, dhe i shkojmë shumë mirë. Ndërsa sa i përket mardhënjeve tuaja me pronarin, si që ndrojnë ato mardhënje? Mardhënje që ndrojnë shumë mirë, do të të se punoj tash 4 vite, dhe halë asë kam pakur një konflikt apo diçka tjetër. Unë në bëjmë punën time, a e bëjmë punën e ti, do të thotë i kem disa kritere dhe na që të jetë ja përmëbën dhe të të regulojmë, do të a e ka me regulojë lokalin të jetë lokali i pastër apo i gjenë të jetë shumë në nivel. Kur ne i kodisim të tanë apo i regulojmë, e lajnë i knasën dhe ne i knasën me tale, nuk kem kur fejse i probleme. Sa e përket pushimit, keni pushim vjetar apo pushim një herë në javë, keni ndë një ditë të lirë, si që ndronë kjo çështje? E kem pushimin dhe thot një herë në javë, por nuk mund gënë asë pushimi veror apo dimror si për pas nevojit, si së që ka dikush nevoj. Mund të zëvënsoheni, ndërroheni me kolegë kur keni nevoj, dikun të shkoni apo për ndë një rast? Po, dhe thot edhe ta ka shumë raste që i nimojmë njëri tjetrit, se do t'i nimojmë njëri tjetrit në kushte vështira apo një ka diqka ashtu, i nimojmë, i dalim në ndoshta ka shumë raste edhe pe lokalit në lokal që i shkojmë të nimojmë kolegës, jo veç këtu në kafeteri Martini, por jem të zithë, do të thonë, të zithë kamarirët në mësi jem të zbashkut, ne. Unë do kaloja sërish të teke klientët tuaj. Ka ndodhur do njëherë që klienti dëdahet ishgënyër nda i sjedhjes kamarierit apo të japë komplimenta për mënyrën e sjedhjes kamarierit? Ato nuk mund gojnë, asë këtu asë kur ku, do të thëmë, ka për se cëndit do të, por janë shumë të vogla, do shta tash 2-3 muaj nuk ka kur fesë, asë bëllam ke një tash një gjys vjetet apo diqka, por janë shumë të vogla ose asë ka asë pak. Sa i përket atyre sendeve të cilat ju i servirni në këtë kafeteri, besoj për vetë faktin se ne jemi në kafeterin Martini, besoj se kafja edhe kërkohet më shumë nga klientë. Çfarë tjetër servir kjo kafeteri? Dhe këtë kemë menyn dhe thërë shumë të male, qysh kafes, likerit, koktele, pijes, freskues, të zita pijet freskues e janë. Por kafja shkon mas shumë tit, por kur shkon kafja në mësipjet shumë dhe thot ashtu dhe thot shërbet këto që i lypin mas shumë tit klientat, ekspresa apo dojtë që aponez, por shkon mirë, shkon kafja, por të aty dhe thot
kur shku kafja do të ka shumë diçka si janë shankeri, do të i ka ne kem shankerat shumë profesionist dhe bojnë punën shumë në regull. Për ata është edhe më mirë. Sa jeni të kënaqur me numrin e klientëve të cilët vinë ta vizitojnë këtë kafeteri ku edhe ju punoni? Vetë puna e kalzon se do thot sa më shumë kafeteria Martini është tash 14-15 vjetë, do thot mos me pa klientë të saj që i vinë për së të ditë ka klientë që vinë nga Podgorica dhe është të shikojnë kafeterin se kanë ti emnin kafeterin Martini dhe është shumë një kafeteri shumë e bukur, do të ka të gjitha kushtet që mosë një klient të ketë një lokal apo një kafeteri. Për ju, nga cila orë, deri në cilën orë punoni ju konkretisht dhe cila, cili tund të themi kështu ju konvenon më së shumti që ju ta punoni? Tunë mi parë shkonë qysh në ora 7 deri në ora 3 gjys apo 4, aty do të thotë se nuk më është një orë dhe sa të rënësh me kolegen të barazosh të regulosh gjithka të lënsh pastër të lënsh të paguash logaritë tua. Turmi tjetër shkonë qysh në ora 3 apo 4 deri në 12. Për mua është një të jesh më të punoj ma shumë kam përsiv të punoj në turmin e parë se edhe vetë pronari me ka zgjidhje të punoj në turmin e parë për arsye se i njoh klientat, kam me i gri ma letë me ta të sillem se në turmin e parë njerëzit të vinë të pinë kafe, të shkojnë në punë, do të thotë ka 20 minuta apo 15 minuta pushim apo diçka të jetë të vinë të pinë kafe dhe të shkojnë në punë, do të mos të hupin kohën e tina. Por për vetë faktin se ti je një djalë i ri dhe ne të rinjët të gjithmonë kemi qef të flejmë pak më gjatë, në mëngjes është e vështirë që të zgjohesh. Jo, do thot, ata nuk e kam problem se e mësua. Më trego se a mendon në të ardhmen të merresh me këtë profesion. Çfarë mendimi ke? Për mendimin tani që kam mendoj se po, se e bajnë këtë punë me zemër, e bajnë bu këtë punë të shësa vite dhe mendoj se e bajnë shumë mirë dhe mendimin që kam e bajnë mendimin se do të vazhdoj këtë punë dhe sa mund do të dinë në pensiona apo se shumë kam rire këtu në Malësi kam punojnë si 40 vite apo 35 vite, 40 vite ka dhe shumë kam rire tjere si që në zirëzi në kur qaj Peri Mem, qaj Doda Gorokaj apo Savi Nika Gorokaj janë shumë që punojnë tash 34 vite dhe janë shumë të knasur me këtë punë. Ti përveç se punon në kafeterinë Martini si kamarier gjatë sezonit të verës, i kushtosh edhe mbrëmjeve argëtuese, pra punon edhe aty si kamarier, pashtu edhe në dasma. Kur ke më shumë lëvërdi të punosh, në cilën nga këto, në kafeteri, në mbrëmje argëtuese apo në dasma? Të them të trija së bashkët me mujtë. Por gjithmonë si tha më parë kur punoj do të thotë nuk e ndaj kurrnjërin, por i zej mënyrën të punoj në të trija apo në të dyja, se në të trija nuk mundesh do të thotë punoj natë në turmin e parë punoj këtu, e kryej turmin e parë këtu dhe vazhdoj në shtëpi, shkoj bëhem gati për në dazëm apo mbrëmje këtu ose aty çka do të thotë e zej vetin të tona, do të thotë të jem i gatshëm se sezoni i verës ato ka më shumë titull. Jem shumë të përgatitur për atë zonë. Sa është me lëvërdi që të punohat në një dasëm, sa si edhe në çmimet e një kamarieri, pashtu edhe në një mbrëmje argëtuese? Çmimet e kamarierit në dasëm shkojnë 50 euro, por ka shumë që kem punuar falas për dasëmas një, mos ka kushtet, të shumë ja kem thënë, ofe ju ashtu, okej, okay, të thëmë, të ti i kesh kamarierat falas, ka shumë aso, raste në Malësi që kem punua kamrirët falas në dasmën e dikujna, nuk do të në thëmë emën kërkujna, por nuk ka për mundësi ose apo respekt dhe i kolegëve një amartu mutra, di që ata kem banë shumë, se im shumë të bashkuar kamrirët në Malësi, në zhurka shkon 20 euro, në dasmën thëmë shkon 50 euro. Por besoj se në mbrëmje argëtuese ka dhe aty bakshish dhe besoj prapë se prapë deri diku rritet ajo shifra e të hollave. Po, do të thot në mbrëmje valësuese aty do të thot ka bakshish
aty ka më shumë ti se do të ato organizohen në sezonin e verës që i kemi Amerikan se aty ka më shumë vit, por nuk mund bën as në dazma bakshishi edhe aty ka. Por ku është më vështirë të punohet, në një dasëm, në një mbrëmjarktuese apo në lokal ku ju punoni çdo ditë? E vështirë nuk është kur kund të punosh. Mendoj se të tri janë njësoj, si në dasma apo koncerti apo mbrëmjarktuese apo kafeteria, kur e bën punën me vullnet do të thotë nuk është as pak e vështirë. Të tri janë njësoj. Unë gjithmonë pyetëm, si mundet një kamarier të qëndroj gjatë gjithë kohë, sepse besoj se puna e kamarierit është që të qëndroj në këmbë dhe të jetë gjithmonë gati sa hapet dera dhe hynë klientet. E keni ju të vështirë këtë gjë? Jo, do të thotë, pësohet njerin, nuk është asë pak e vështirë, dhe ata nuk është. Çfarë do ju propozonit të rinjeve të cilët janë në prag të përfundimit të gjimnazit, a do ju a këshidonit që edhe ata një nga ata mbase do njëri të zgjedhë të merret me këtë profesion? Të regjistrojnë fakultetin, ata që kanë mundësi, që kanë i grinë kushte, por nuk është punë e kamerit as pak e kese, se rrugët është pak e reale 300-350, bakshish ke për se cëndit të thame në den 10 euro i që i ke, do të thotë hip rrugët e në 600 euro në punën e kamarit, por rrugën e profesorit thomë sot është 450-500 euro. Shumë raste kam këtu orë që me vinë profesora me thoi pyës pojmë kësha ka ka i grimë, thomë sa ke profesor ti rrugën, thot 400-450, thot o matë mollë e kje, thot ti si një kamarier se unë që jam profesor. Pra ta ku thomë të gjithë të rindve se punë e kamaririt nuk është punë e kje, se punë e vështirë, vështë duhet të jeni të saklë, të jeni korekt. Unë të falenderoj nga zemra dhe të dëshiroj që ta ushtrosh këtë profesion, po me kaq pasion sa dhe ushtron edhe në të ardhmen. Falenderoj për juve, falenderoj se zëllet Kafetrin Martini të bani intervjis, falenderoj se zëllet mua, si një kamarer të rin, falenderoj shumë për shëndetje dhe për televizionin Bojnë, që jeni shumë të mirë. Shikues të ndërruar, kemi ardhur në fund të emisionit ton profesion, shpresoj të i kem kënaqur me këtë profesion të bukur të një kamarieri të ri, i cili ushtron profesionin në kafeterinë Martini. Unë gjithashtu do doja të falenderoja edhe pronar në kësaj kafeterie, i cili na mundsoi realizimin e këtij emisioni. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim në emisionet e radhës.